Prej javës së ardhshme mo ndryshon krejt tjetër çka. Ama non-stop temat njëjta. Tani po thonë, po thonë, po na po na bullizon, po na ofendon. O vlla, a kuptojnë more këta sa po më ofendojnë mua jo? A din bre të e tmerrshëm, ej. Po çka ka? A po lun këtu gruaja jeme? Më fal, a di më sa e rëndë është me ja përmend këto për një gru që ka djem për martesë? Burri jot ka fëmijë n'Serbi. Që o pasha Zotin këtë ka me pas kryen qashtu kur del. Kur dali prej tushit, kur bën atë dënojnë. Nuk kam lidhje me ato, ej. As mos as tjetër nuk ka. As mos e ej, po mos e cek. normal. Ai këtë kisha prit për Benitës për Klodit s'kisha prit kur. A është turp po vlla. Kam një non jashtë, ej. Kam një gru që ka 4.000 klienta shqiptar ku punon, 10.000 klienta janë, mbi 10.000 klienta janë të tjerë. Nështë edhe 10.000, nuk e di, unë po them 4.000 nështë. Janë shqiptar aty. Kjo është infermiera aty, është mami, sa shfam. Po. A din bre sa, për shumë i thonë, burri jot, burri jot, është e rëndë ajo për një gru. Qa po më duhet mu bigu me fitu kur unë e hupi gruen fëmi? Ah, problem është. A janë normal be këta të rinjeve, a normal be këta. A di që po e lëndojnë në gru? Unë e kom thonë prej fillimit, duhet me pas kujdes në gojë. Edhe ti ke lëndu. A di që kam tha dje natën? Imbri ku me ta nxerr shpirti ku me tha. A është turp ajo mare. Zoj imbri mu ma nxerr vetëm Zoti, kjo shumë fal. Askush tjetër. Shpirtin na e merr Zoti, ymrin na e zgjat Zoti. E, ajo ma merr ymrin. Qa do të thotë ma merr ymrin? Përkthema? Ymri nuk merret, se është jetë gjatësia. E, po, e qysh, Shpirtin, e qysh, qysh e përcakton ti to ymrin? Nuk e di, vlla, çka ça me të thonë. Qas... Tani, publiku jashtë për bon të ato kitë, po them ti me më lavdu mu. Jo, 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 jo. Unë po baj një dert, do të thënë, po, unë s'pe kuptoj burr. Hajdeni me vlla, fleni një natë, dhomë gjumi, qa po në bon ajo, qa po bon mu gjithë natën. Hajdeni me pa. Ajo është, ajo u lind një ditë para, nuk e di, pasha Zotin një ditë në para, në stak për vlla. Une, a di sa keq po më vjen historia e saj. Ama mos e mbo, vllujm, une, mos e mbo bre qik me dyshu të ti. Kujt si dhimit a historia? Unë kam familje Suharekës, tu shku dule, kret familje prej Zvicrës, kret kanë, kret janë faru, kush kush zani se kanë një ata, kërkush as nuk del, as nuk tregon. Unë e kam të dajt, jo të mi, po larë pak na e na thonë dajt, që kanë dek gjatë luftës, u shel shpia, po kërkush zani se kanë një. Oho, me janë sa shpia që janë mshel. Me janë na me bledh krejt ata që kanë dek, mi pru këtu, edhe historiu saj me fitu, edhe na më shujt vlla më rujt për asaj. Edhe mi përkra, mi përkra gjithë, nuk, nuk është normale. Duhet, duhet... Hajde vëlla fleme, to me pa që po më Çka duhemi me, duhemi me pas shumë kujdes, edhe, edhe jom, as besom, mu mu kanë lodhë edhe vesht, drejt me të kallzu.